drejtësia nuk mundet me ndodhë në rast se nuk zbardhet fati i gjithë pagjeturve, dhe fati i gjithë pagjeturve nuk mundet me u zbardhë nëse nuk ka dëshmitar dhe njerëz të cilët tregojnë për vendodhjen e varrezave masive. Me këta filma kemi dashur thjesht me prek ndërgjegjen e njerëzve të cilët mujnë me pas sado pak informacione, një ndërgjegje e cila ndoshta në situata të caktuara ka qenë e heshtur apo edhe ka qenë mosbesuese, thjesht me i thirr dhe me ardh me dëshmu apo me dhënë sado pak informacione për që thjesht i orientojnë njerëzit që janë të punuar vazhdimisht për zbardhjen e fatit pagjetur në pista të ndryshme. Mendoj që qëllimi kryesor i krejt kësaj nisme është me i bind njerëzit që kanë informacion me ndata dhe me ju dëshmu që prapa zbardhjes së fatit pagjeturve nuk është që njerëzit janë të hesht, po ekziston një makineri e njerëzve, një makineri e njerëzve që janë idealist për me zbulu fatin e pagjeturve dhe ata janë të punu vazhdimisht, mirë po informacionet janë shumë të rëndësishme në thjesht zbardhjen e fatit pagjeturve. Masi të hujt e kanë financuar që film, kallëzom a ke pas ndonjëherë në debatet me ta për thjesht ndonjë pyetje që mos mundet që kjo temë me nxit hakmarrje e jo pa temë. E di që po thu që s'ka drejtësi pa u ballafaqur me që te, po a kanë menuar edhe ata njëjtë si ti? Parimet e drejtësisë tranzicionale janë të qarta. Në rast se nuk ka drejtësi, do të vjen hakmarrja. Mirë, por në rast se punohet vazhdimisht për me nxjerr drejtësinë, për mi bë llogaridhancë ata që e kanë kryer krimin dhe për me e trajtu krejt pasojën, atëherë edhe pajtimi është i mundshëm, pra gjithë njerëzit që punojnë këtë fushë menojnë edhe besojnë që drejtësia është zgjidhja përfundimtare krejt asaj që ka ndodhur në tragjedi. Po i dyta është edhe shumë e rëndësishme, këta dokumentar nuk e kanë target vetëm audiencën shqiptare, nuk e kanë vetëm target publikun e Kosovës, synojnë me mri audiencën ndërkombëtare, synojnë me mri edhe audiencën në Serbi, për shkak se çu e pamë edhe tash dokumentarët janë të përkthym edhe në gjuhën serbe, edhe në gjuhën angleze, me qëllim që të paktën të jemi një derë dhe një alternativë për ato që ka ndodhur në vendin tonë dhe njerëzit të mrinë me pa të vërtetën e plotë, tu i pa këto dokumentare të transmetuara në 3 gjuhë.